Imbanten në një objekt afër shtëpis, por ja gjetën hajnat. E kurkta të fundit hyn brenda këtu në qabër të Zubin Potokut, vodhën gjithsej 20 makina që prodhojnë kriptovaluta bashk me 120 kartela grafike. Rasti po hetohet që nga e premtja nga policia, por që ende nuk është arrestuar askush. Pronarët e pajisjeve nuk pranuan të flasin e të tregojnë se sa janë dëmtuar, por njësi i kriptovalutave Valton Tahiri tregon se sa mund vlejnë ato. 4 GB, shmimi dikon deri 200-250. Sipas modelit e fundit, 12 GB që është, shmimi shkon deri 1000 deri në 2000 euro. Sa i përket 3 GB, shmimi minimum është deri në 500, ndërsa shmimi më i lartë që aty në 3 GB mund të më shkojë deri në 80000 euro. Ky thotë se nuk është vështirë të merren pajisjet, pasi janë të lidhura thjesht në rrymë. Nuk është shumë zërë, për shkak se vesh konekturi e Ethernetit mi aftën për mu diskonektu edhe heket. Varsisht nga llojet e rigave e kartelave grafike, si pas Tahirit edhe fitimi ditor varion nga 1 deri në 40 euro në dit, dërsa të njëjtat mund të argjojnë nga 300 deri në 3000 vat rrymë. Për këtë arsye, fshati i vetëm shqiptar në këtë komun verjor është parajs për këtë veprimtari. Me qenë se Qabra është fshat në të cilin ende nuk faturohet energjia elektrike, banor të këtushum na konfirmuan se ka njerëz që vinë nga gjithë Kosova për të marrë shtëpi me qera e ku i lën pajisjet e tyre për prodhim të kriptovalutave. Prodhimi i monedhave virtuale është një nga sfidat më të mëdha për shtetin aktualisht, për shkak të shpenzimit enorm të rrymës në komunat veriore. Po ashtu, kuvendi i Kosovës është duke punuar edhe në hartimin e ligjit për kriptovalutat, por që ende është në fazat e hershme.